Zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare në Malë të Zi mund të japin fund një krizë gati 3 vjeçare, ku dy qeveri u rrëzuan përmes mocioneve të mosbesimit. Rezultati i zgjedhjeve mund të prodhojë një qeveri funksionale, të cilën Mali i Zi nuk e ka pothuajse që nga prilli i vitit 2020, kur Partia Demokratike Socialiste aso kohe u dhëheshën nga Milo Djukanovic humbi në zgjedhje. Media të ndryshme ndërkombëtare dhe analistë politik shkruajnë se këto zgjedhje do të jenë vendimtare dhe për të ardhmen e Malit të Zi, pasi votuesit do të kenë mundësinë të vendosin për të krahu partisë dhe koalicionit, disa përkrase të Perëndimit dhe të tjera përkrase të Serbisë. Rezultati këtyre zgjedhjeve do të tregojë nëse Mali i Zi, si një vend i vogël i Ballkanit Perëndimor, antar i NATO-s, do të afrohet më shumë me Bashkimin Evropian dhe të avancojë në proceset integruese. Këto janë zgjedhjet e para parlamentare në 30 vitet e fundit, në të cilat nuk merr pjesë ish presidenti i Malit të Zi, Milo Djukanovic, i cili humbi në zgjedhjet presidenciale që u mbajtën në muajin prill të këtij viti. Paraprakisht, më 16 mars, 3 ditë para se të zhvillojë raundi i parë të zgjedhjeve presidenciale, Djukanovic shpërndau parlamentin dhe caktoi zgjedhjet e parakoshme parlamentare, duke përmendur trazirat e mundshme brenda qeverisë dhe mungesën e përparimit drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Zgjedhjet e 11 qershorit janë zgjedhjet e 12-ta parlamentare që nga futja e sistemit shumëpartiak dhe të 6-ta që nga pavarësimi i Malit të Zi në vitin 2006. Mali i Zi është antar i NATO-s që nga viti 2017 dhe kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian nga fundi i vitit 2012.